Ministri Brendshëm Bledi Quçi i bëri me dije këtë njëjtë se do përforcojnë kriteret për pajisjen me armë leje, qoftë armë gjahu. Pas mbledhjes së qeverisë, Quçi tha se kjo bëhet me synim për të rritur sigurinë, teksa shtoi se do bënte ndryshime në kodin penal për të kriminalizuar dhe disa fenomene të reja se takon trafikimit apo prodhimit të armëve. Sot miratuam në qeveri planin e veprimit për vitet 2022-2024 për zbatimin e strategjisë për kontrollin e armëve të leta, të vogla, eksplozive dhe municioneve, si një plan i cili do të mundësoj pikërisht zbatimin e kësaj strategjie për këto dy vite. Siguria mbetet një prioritet absolut i qeverisë dhe kryerja e krimeve me armë zjarri është një shqetësim jo vetëm për Shqipërinë, por në gjithë botën. Ky plan veprimi parashikon që të parandaloj posedimin e armëve pa leje në duart e civilve, synon parandalimin dhe kontrollin e trafikut të armëve të leta dhe të vogla, gjithashtu synon edhe disiplinimin më të fortë të licencimit të përdorimit të armëve, jo vetëm armëve luftarake, po dhe armëve të gjaut, si dhe disiplinimin e agjensive private të sigurisë. Jam parashikuar shumë masa konkrete, masa cilat kanë bëjnë edhe me fenomenet të reja që kanë lindur ndërkohë, jo vetëm Shqipëri, por në gjithë botën përsa i takon trafikimit apo prodhimit të armëve. Kështu ne kemi parashikuar që të bëjmë disa ndryshime në kodin penal dhe të kriminalizojmë disa figura të reja të krimit që kanë bëjnë me trafikimin, siç është ajo e trafikimit nëpërmjet të kolive postare, apo kemi kriminalizuar përdorimin apo posedimin e pajisjeve që janë për të që mundsojnë printimin 3D të armëve. Ndër të tjera, Quçi tha se synojnë parandalimin e posedimit të armëve në mënyrë të jashtëligjshme.